Po më thon drejtën mua shumë mërkimtar më kanë premtuar edhe më kanë thirrë me shkuë me i vizituë në shtetet e botës. Po tash më thon drejtën akoma nuk kam vendosur se te cili shkoj, ata tjerë mund do kanë mu idhënuar. Mirë, po e kam fjalën për Gjermani, nëse shkoj në Gjermani do t'i vizitoj shumë shqiptar. E pikrisht ata që më kanë ofrue mirë se ardhje. Dhe më thonë, do të shkoj, do të shkoj. Qëre, populli shqiptar historikisht është një popull humanist në krahasim me këtë popull të botës. Edhe mikprica, si kur shqiptarët nuk ka kërkon, nuk ka kërkon në botë. E dina na në vitin 1998-99, qëfar pritje, qëfar mikë pritje vlasnore, jo mikë pritje, po pritje vlasnore, ju kanë bërë refugjat dhe ata të cilët kanë dalë si refugjat. Pastaj, janë ato ma mirë në pyllë se në qytet, ajo konga që ka ndodhë, ajo pritja në buke kryp e zemër. Mik pritja ka qenë edhe ka me konë gjithmonë të kombi shqiptar. Tritë janë një numër madhë që shkojnë pak si erskozia, si shëtitje, disa. E disa lypin po unë, bas profesionalizmit, në regullë është ajo, nuk jam kontra. Mirë po, që pëthojnë mërgjimtartë, se une e dije edhe i kuptoj qanat. Po, ti ngojnë në mërgjimtartë, ata një, dy thojnë, o, më sëlshani Kosovën, tokë me e mirë, se tokë e Kosovës. Po tash, jeta është pak e shtrejtë, si shdihet, peshlirimit, ka pas kështë përdërimit, ka pas hajni, e ma shumë të tritë që po bënë pyti ti, po migrojnë shkaku i vafnijës. Nuk bënë mirë ata, nuk jam që semra, që i privatizohen pikrish fabrikat. Nuk i kanë privatizohen, nuk i kanë shqipë, i kanë vjedhë. Fabrika u ble me paketa, me hekra, që e në ledhën e përbër fabrikës, me që të pare kanë pagu. O, valla, po pasë kjo kanë luft. Në kujtuhet mirë, aj komenti atina pensionerin Prishtinë. Jam kanë luft, kam luftu, vedhë. Kam luftu, vedhë, e kjo është edhe patriot, edhe haj, nuk shkojnë të dyja. Pra, migrimi egzistën dhe ka egzistuën në kritë botën, po më shqitë botë ta është vetingu, mendoj që në këtë vetë 2024 do të botë vetingu, të pastrohen disa kësë përderohës, gjyqtarë e prokurër, edhe si të funksionën ligje, ashtu si që dëhet, ekonomia ka më zhvillu ma shumë, hajnis ka me pasht, edhe nuk ka për momentin me këtë kryesi. Se une kam thonë apet për përserët, mu nuk më interesen kush o kryeministë, kur bëhet kryeministë. Më sta vjetë shtetin, më sta damton popullin, më shetë tokat shtetit. Kështu që ka me konë mirë. Ani, dhe dalin rinia, po dhe ti matin punë të veta. Nëse ka ndo një profesionalizm, javlerë me shku me punu, merë parët më dhaja edhe. Po, herë të kërë kanë më këthije.